Kjo të regon edhe njerë marrëdhënie shumë të mirë që kam 20 tona. Tante personalità politiche oppure che in questo momento si esprimevano. Oggi è stata una giornata molto importante, è stato un incontro molto proficuo tra la polizia albanese e la polizia italiana, che si è svolto nel consueto spirito di grande amicizia e con una collaborazione importante, fattiva. Abbiamo parlato e esposto le comuni problematiche nel campo della lotta al contrasto alla criminalità organizzata, al traffico degli stupefacenti, all'immigrazione clandestina, al terrorismo e abbiamo analizzato l'attuale situazione. Ci siamo trovati in piena sintonia e ritengo che siano state messe in campo delle strategie comuni molto utili e di questo ringrazio il direttore, il capo Gledis Nano e ringrazio l'ambasciatore d'Italia che è sempre così presente e c'è sempre così vicino in queste attività. Grazie. Atëherë patëm një takim teje të frytshëm që u zhvillua si gjithmonë në frymën e bashkëpunimit dhe sidomos në frymën e miqësisë. Gjatë këtij takimi ne patëm rastin të diskutojmë për çështje nga më të ndryshme që janë çështje me interes të përbashkët dhe që lidhen me luftën ndaj kultivimit të lëndëve narkotike, që lidhen me luftën ndaj terrorizmit, ndaj organizatave kriminale, gjithashtu edhe me luftën ndaj fenomeneve të radikalizimit. Gjithsesi, ne kemi arritur gjithashtu të përvijojmë edhe strategji konkrete shumë të fryqme për të dy vëndet dhe me këtë rast të doja të falenderoja këtu drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit shqiptar, zotin Gledis Nano dhe gjithashtu ambasadorin e Italisë i cili është gjithmonë i pranishëm në gjitha veprimtarit dhe në gjitha aktivitetet që zhvillohen në këtë drejtim. Sa u përfunduam turizëm teknike të radhës, e cila tashmë është instrumentalizuar si një takim që zhvillohet midis drejtuesve të policisë shqiptare dhe asaj italiane. Me drejtorin e përgjithshëm të policisë italiane, zotin Lamberto Giannini, diskutuam për disa çështje me interes të bashkët, lidhur me krimin organizuar, krimin e rënda, me trafikun e palishëm dhe kontrabandimin e migrantëve, po kështu dhe disa çështje që lidhen me terrorizmin dhe radikalizmin. Duhet të them që takime të tilla janë të domosdoshme dhe janë shumë të dobishme, jo vetëm në nivelin drejtues të dy policive, por edhe në nivelin teknik, duke shmangur kështu burokracinë dhe duke lejuar një bashkëveprim dhe bashkërendim të veprimeve në shkëmbim të informacionit dhe hetimeve tona të përbashkëta kundër aktiviteteve të palishme. Dua të falenderoj drejtorin e përgjithshëm për prezencën e tij sot këtu dhe të gjithë drejtuesve të tjerë të policisë italiane dhe dua ta siguroj për vendosmërinë që policia shqiptare ka për të vazhduar bashkëpunimin me të gjithë partnerët ndërkombëtar në luftë kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Faleminderit.